Dhe do palja funksionoi shteti atë ditë? Po, mendoj që shteti funksionoi atë ditë, edhe funksionoi mirë atë ditë, zoti Gjuri që kaloi ilegalisht kufirin, edhe është natyrshme kur bëhen kalimet ilegale të kufirit që të bëhen pastaj edhe arrestimet, është çështje tjetër pastaj të diskutohet se cili do të ishte niveli i forcës që përdoret, a do të duhet ndodhte kjo para medjave apo nuk duhet ndodhte para medjave. Mendoj që se ardhja e gjyqit në Prishtinë, ardhja e gjyqit në Prishtinë ju sollën dhe është një spektakël që u bë edhe nga zoti Gjurish, edhe arrestimi i tij, po megjithatë policia e Kosovës, shteti i Kosovës ka kry. Pse spektakël? Po spektakël sepse me gjithë ato kamera, me gjithë ato gjëra që nuk po mendoj që kemi një hyrje ilegale në vend është një problem shumë i vogël në krahasim me problemet e mëdha që ne kemi me Serbinë e ku vazhdimisht tërhiqemi. Vetë ska çel hyrje rëndë. Po, nuk ka çel hyrje çaj ka po hap deklarata. Megjithatë mendoj se po po pajtona. Dakor. Edhe në farforme kanë ashtu. Ai ka marrë përgjigje, ai ka marrë po i ka ashtu. Pajtona. Ishte spektakël.